Shqiptarët vazhdojnë që të kursejnë duke mos pasur siguri për të ardhmen, por edhe të ndikuar nga ulja e të ardhurave në familje. Kjo ka bërë që konsumi në Shqipëri të mbetet i dobët. Konfirmimi vjen edhe nga të dhënat e Instat në bazë të të cilave vërehet se inflacioni vijon të jetë nën objektivin e Bankës së Shqipërisë, duke pasur përsëri trendërënës muajin e fundit. Ndryshimi vjetor i indeksit të çmimeve të konsumit sipas raportit të Instat për gjatë muajit shtator është 1.5%, ndërkohë që një vit më parë ky ndryshim ishte 1.7%. Rritja më e madhe e çmimeve për gjatë shtatorit vërehet në grupin mallra dhe shërbime të ndryshme me 8.7%, midis tyre çmimet e nën grupit zarzavate përfshir patatet, të cilat kanë pësuar një rritje me 20.1%. Pavarësisht këtyre të dhënave, qeveria deklaron se konsumi është rritur ndjeshëm, por çfarë mendojnë vetë qytetarët? Nuk ka punë, studentët mbarojnë shkollat, nuk ka punë. Kjo është rënja ekonomisë. Po me i pension që marrim në zhdelat për tangur, e ndjen që çke madhe. Pa çke veshje, ndër çke ilaçet, ke ushqimet. Ka punë. Po më shumë në për ilaçe më shumë, se kam nevojë për ilaçe, thon drejtë. Te ushqime edhe kursen, edhe bën ekonomi. Qa të bëjmë, nuk e di si t'ja bëjmë, jam gjak shqiptari, s'po më gjenë punë, jetoj në Shqipëri. Tregtarët shpjegojnë se blerësit kanë rëndjeshëm dhe fitimi i tyre është pothuajse minimal. Po, në përgjësi puna ka rënë jashtë zakonisht shumë edhe njerëzit nuk kanë lek, nuk kanë, sa do dhe çmimet nuk është janë shumë të shtrejta, po ekonomia bë punën e vetë dhe nuk ka blerje. Kryesisht blejnë pak gjëra kur vinë? Shumë pak, një ose dy. Krasi me vitet e pashme, normalisht i ka rënë. Arrini që të fitoni diçka në fund muajt, ju ngele diçka, apo shë përshpita? Atëherë muaj ka 12, apo jo. Në këtë 12 muaj, 3-4 muaj punojmë ne. Sezonin vitit 3. Muaj tjerë, ja. Muaj tjerë. Vitit 3 edhe për verë. Shumë dobë gjenë, ja. Mënë të ushë në 12 muaj, mënë përnesh 2 muaj. Edhe, pastaj... Ndërkohë dhe ata qytetarë që kanë shkuar të blejnë diçka, shpeshherë largohen pa marrë asgjë. Asnjë gjë, asnjë gjë, kërkojmë gjithë pazarin, asnjë gjë nuk morëm. Shumë të lartë tashmime. Ta dalim se të morëm një gjë, po e shohim se s'na ec, e lajmë. Keni blerë ndonjë gjë sot apo? Ja, sot mora një copë. 5000 lekë, 5000, 6000 lekë më vrau, unë s'kam mundësi me marr. Po jam e detyruar ta marr për arsye se na duhet. Në dyqanet e ushqimeve vazhdojnë listat me emrat e qytetarëve që nuk kanë mundësi të paguajnë. Pas kamerave shitësit shpjegojnë se blerjet e ushqimeve janë minimale dhe shpeshherë detyrohen të presin me javë për të marrë lekët e produkteve.